moment që ka themelu shtetin shqiptar, shtetin e parë shqiptar. Po, përfundoj, më falë. Po, po e përfundoj, po nuk është, fatkecia është që nuk është rasti vetëm i zotit Dedaj, na kur e përcjellim këtë proces gjyqësor, shohim që aty vazhdimisht kemi rastet njëjta, na kujtohet ai rasti i Kaçanikut, ai personi me lopë. Me lopë, me çështje krejt banale, personale për një periudhë e cila ka qenë, ty e përmendën në fillim të emisionit, si që është Ukraina, dhe ripi i gazës ka qenë Kosova, dhe atë kur themi 20 e sa vite më rapa, flasin njerëzit për qysh ja ka marrë dikush lopën ose drunjt ose ato, dhe është pjesë e dëshmis e njerëzve që kanë qenë aktert kryesor në kohën e luftës edhe pas luftës, deri në momentin ma dje dhe kur janë burgos. Kjo të regon që këtu është politizu komplet këj proces, jo vetëm të personat e parënsishëm, po i qujse për mu janë parënsishëm, edhe Zotit Dedaj, edhe i Kaçaniku dhe tjerë që janë atje që dëshmojnë, po i politizum ka qenë vetë iniciativa kur është fillu me u themelu gjykata speciale në momentin kur është nisë prej një antarit Këshillit Evropës që ka qenë rusë, ka pas tendencë politike, pas taj është marrë nga Dick Marty. Tjetra, edhe vetë momenti kur është ngrita këta akuza ndaj krevre të UÇK-s, ndaj Zotit Thaçi, ka qenë moment politik. Zotit Thaçi ka qenë në një avion duke shku në shtëpinë e bardhë për me nënshkru një marrëveshje politike. Dhe ajo i është ndalu me një akt akuz, e cila pastaj dihet se si ka rjedh. Pra, kjo është fatkecia, po duhet të paguim edhe këtë shmim. Balkan në sa e dish, askujtë që kanë ndëprej mandatë? Po, edhe shteti Kosovës, veni ju. Milošević dhe e kanë ndëprej? Jo, se kanë ndëprej. Se kanë ndëprej, askujtë. Se qëra biseda që askujtë nuk i kanë bastisë shtëpite bashkëpunëtorve, që shëndodhë tash në rastin me Zotin Thaçi. Njerës të cilë kam punu me të 20 vjetë mas luftë. Se të dryjë, për shambull, dhe vëqqicit ma të logikë mja bastisë shpinë. A i ka qenë ministër, dhe ka qenë një reaktiv. Edo që ka botirë për vrasje, për spastrime. Qëtorë të Thaçit në kohët luftës kanë qenë tinejgjera. Ndoshta as tinejgjera, jo dhe matë mitër. Vuçiçi nuk i ka ekzekutuar vendime dhe tribunalin dëmëtar për Jugoslavia, ose ka qenë president, për shambull, Šešelji, sa i...